Probleme me pasurinë, me një shumë të konsiderueshme parash të pajustifikuara, ishin rezultatet e relacionit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit për prokurorin Avni Kraja. Në seancën dëgjimore të zhvilluar këtë të premte, trupa gjykuese tha se bëhet fjalë për një shumë prej 14 milion lekësh të reja, nga blerja dhe shitja apartamenteve dhe makinave. Sipas relacionit, Avni Kraja ka paguar një shumë prej 105.000 eurosh për një apartament në Tiranë prej 135 metra katror, ku fillimisht lidhi kontratë për 121.000 euro. Pagesat për këtë pronë janë deklaruar në vitin 2008, ndërkohë që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit thot se kanë filluar një vit më parë. Një tjetër pikë problematike ishte dhe ndërtimi katit të tretë të një vile në Tiranë, ku Kraja thot se ka ndihmuar vëllai, i cili kishte firmë ndërtimi për të realizuar me kosto më të ulët. Pas ndërtimit, Kraja ja ka shitur katin e tretë vëllait tjetër, me një shumë edhe më të lartë se kostoja e ndërtimit, por sipas KPK nuk është bërë regjistrimi i pronës në emrin e blerësit. Kraja ka kërkuar që të dorëzoj dhe dy deklarimet e vëllezërve për të sqaruar më tej këtë çështje. Seanca dëgjimore për Krajën është shtyrë 4 herë për arsye të ndryshme. Një ditë më parë ai kërkoi përjashtimin e relatores Alma Faskaj nga trupi gjykues, me pretendimin se ajo është karkuar nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë në vitin 1996, duke e bërë të palishme praninë e saj.